Kush më mshtiti më rejt? Ja. Jo. Mas katuni shtu njet, ky nëpër deka, nëpër. Shoqëria e tyre tash e një jetë, dita ditës merr freski, pavarësisht se vitet ecin. Ngacmimet që i bëjnë njëri tjetrit janë të përhershme. Për dore komën që vëlloj të në shpi. Ja kom ja thy komën kaçarrile, kom një kaçarrile drunit të hekrit, për gjysë. Komën tak dhe të rrinë kacoj. Po. Që është në rregull mirë, veç rrenën s'ja pranoj. Jo, po se i koha kështu rrenë ta merr menja si caktë, as jo se ka caktë. Me kaq nuk përfundojnë shakatë e ngacmimet mes tyre. Ata tregojnë se çfarë i thonë njëri tjetrit kur i reshen ngacmimeve. Ka me marrë një çekiç të madh e me me qitë krevet e hyp çekiç me drejtu, se kështu kryl në varr nuk shtihet. E ka zonë qatë kom thonë ty. Jo, nuk di. Jo, po vallahi, veç po dore, qërën nga motër, ma boni qashtu, thash qërë unë qatë, thash unë kam mu çu. Lugat. Lugat, E janë do vorret i kem që ka janë do kurrumel që atje. Te të kurrumel, thash kom me të njekë pa, pa shoshtri ty ve në lau. Si të dy kubik dë... Po e fjolla vike që ashtu. Fjolla vike. Po, e që ashtu... E pavarësisht se njëri tjetrin e kanë mik të zemrës, nuk kufizohen asnjëherë për shoqëri të re. E kur kjo të ndodhë, shoqëria bëhet e përbashkët. Vëllai nuk u përzi ky me shokë qi. Edhe kur i ka bo, unë i kum desht. Ja, ja, ja. Ky me gjinë kësi s'ka ecur në përthon botit, kur? Mos, unë si hiq. Baba ma bëj kë. A në mërë dërës, a një me ka kërku këtu në për... A si u qaj kë, e pikë një kohë. Ajo, shu që aja më mërë kë, dola një me një gujë të në fund kombe, beshke. Si janë e s'ke të luki, që sa dëren. Dikush e ka, unë, e, e Allah ka lo boll. E kur mbi supe kanë mbi 8 dekada të mbushura me ngjarje të ndryshme, Avdushi konsideron se koha e ditëve të sotme është më e vështirë për disa arsye. Që tash o zor, më zori o që tash se kanë kalua do sene shumë të këqija në orë, këta t'rit shumë janë habit, besa besë edhe femnat kogja shumë do. Për ditë po vrahen, për ditë asi shumë keq, shumë keq, shumë keq, shumë keq, shumë keq. Se nuk e di, ja, a aramzia, a në qu pesha, diçka ko këtu, këtu një koshë e zezë, ku është lartë ujtë, ka me ko. E kena pas në një plak, ku jena ko bashkë me këta kushërit, dhe ke virë mundi të hakryt. E këty, pe izmiron në krejt e kanë. Pe ballaki. Ja. Se tyve kur s'ka pas... Jo, që ashtu, që ajo fjora, në me fule. Morali u kon ma i fort atëherë. Krejt, jo, edhe sot një t'ritë janë të e majtë fort mirë. Shumë. Katunin tonë, po. Të katunin tonë. S'nin që boni diçka, Dil ti tjera katuna, s'pishe në televizora? Jo, s'pishe. Ja. S'pishe ti, se unë Jo, vallaj, unë e shoh se televizorin. Televizorin. Se di kush e ka pas në ziri, ti e kona të... Ke marrë dije për televizori. Po për këshyri, shka po bon të bë, të budoj. Po si merr vesh ti. Krejt vallaj ma shumë se ti. Ne ma? Për ty. Hani. Eh. Qa të pilon pra. Ai, hani, jo. Edhe se sot pilon që ashtu. Jo, vallaj, është e cakt, po ty s'po të do dusha që ashtu, po mos kujto ti se bori, po di. Qa ti bëjsh? 80 vjet i kom bo për mi vallaj, kur të keqen, as ja këm thonë, as më ka thonë, e për mahia jemi shekar, jo. Do, kur po rënë, po i thonë, po më rënë. Jo, kjo ka zanot, të se ka, qysh me thonë, kitë rënën e vetë e ka shkollë. Jo, unë e kam mërzi rrenën, me mujtë ty bën e shoh me sy kur as njeri që rrenë, as po e kam vla ty bën s'muj m'ja kështu. Se ka mërak në trigu, flet, trigu, unë ja.